Të deleguarit e Partisë Demokratike në qarqet e vendit tonë kanë nisur punën për riorganizimin e kësaj partie. I deleguari i Partisë Demokratike në Shkodër, Flamur Noka, mori pjesë në mbledhjen e strukturave të Partisë Demokratike Shkodër. Ai tha se në fund të këtij procesi Partia Demokratike do jetë një parti me forca të reja për të rrëzuar qeverinë e zhytur në krim. Unë jam i bindur që në fund të këtij procesi Partia Demokratike DEGA Shkodër do jetë shumë më e fuqishme, do jetë shumë më me energji dhe do jetë një parti e vitalizuar dhe një parti e rifreskuar me energji dhe me forca të reja të gatshme për sfidën e radhës që është rrëzimi i kësaj qeverie që e ka çuar vendin në një destabilitet, e them në destabilitet në çdo aspekt, pasi sot për fat keq kemi një Shqipëri që është në depresion dhe kemi një qeveri e cila është në qiellin e 7 të luksit, ndërkohë që Shqipëria është depresion. Kemi një qeveri e cila është zhytur në krim dhe në drogë, dhe nga ana tjetër kemi qytetet e Shqipërisë të gjitha në mëshirë të krimit dhe në mëshirë të bandave. Ky proces do t'i vlej Partisë Demokratike për të fuqizuar dhe për të shembur këtë qeveri, për të shembur këtë organizatë kriminale që quhet qeveri dhe për t'u kthyer pushtetin qytetarëve, për t'u kthyer pushtetin shqiptarëve dhe mbi të gjitha për t'u kthyer shpresën se Shkodra do bëhet, se ky vend do të bëhet dhe shkodranë do jetojnë në Shkodër të qetë dhe do zhvillojnë këtë vend, si dhe shqiptarët do jetojnë në Shqipëri dhe do zhvillojnë dhe do prosperojnë në vendin e tyre. Shkodra do të ditë jap mesazhet e qarta kujdo që e shkel me këmp, shtoi Noka. Unë jam shumë i bindur që Shkodra ka ditur dhe di dhe do di të jap mesazhe dhe mësim të qartë kujdo që e shkel me këmbë, kujdo që e dhunon, kujdo që e poshtron dhe në këtë rast do të jap një mësim shumë të qartë Edi Ramës dhe bandës së tij. Ne kemi vendosur të nisim një aksion politik në bazë i cili fillon me riorganizimin dhe rivitalizimin e thash të strukturave të Partisë Demokratike, pastaj do të ketë një konsult më të gjerë për qëndrimet e forcës politike ndaj kësaj qeverie dhe hapi tjetër, pastaj unë jam shumë i bindur që do tjetë protestat dhe rëzimi i kësaj bande që për fatin tonë të keq e kemi qeveri në këtë vënd. Si pas Nokës, opozita është gatshme të bëjë gjithë shka që vëndit e mos shkojë në zgjedhje me Edi Ramën, kryeministër.